shpedimin në amandamente për projekigjin nga deputetët ka qenë data 3, djetor, një ministerit, që sot pas dite, në ora 16, është mbyllja fati për amandamente. Pas amandamenteve, do më ndjerë me datën 8 djetor, që është e mërkurë arshme, Komisioni për Bugjet i trajton amandamentet dhe kërkesat bugjetore. Pas taj me datën 15 djetor, dy ministerit, duhet të ashtëqytojmë me datë 8 djetor, Komisioni Funksional, këto raporti me rekomandimi ja o paracet komisionet përhershme. Pastaj komisionet përhershme e kthejnë me komendë dhe amandamentet që ata propozojnë, dhere me datën 17 djetor 2021 e premte. Në ndërko, pastaj me datën 22 djetor 2021, ora 10, shkën për shqytim në seans në lezim 2 edhe kur pritët edhe miratimi i kiri. Atër, unë për propozojnë që të filloj me shqytim në projekizit nëmër 08-L-66 një dalet bugjetore për bugjetin në vitës e Kosovës, vitës 22, pjesa tekstuale 9x9. Fillimisht ne kemi pranu një kontribut nga drejtoria për shërbime juridike dhe për afrim të legislatorit, nëse jeni dakord po japi fjalën për propozimet që kanë, edhe pastaj e hapim për komente dhe diskutime nga deputetët e tjerë. Atëherë e nderuar ju mund të vazhdoni. Faleminderit kryesues. Atëherë unë jam Shqipëria Stublak, shqiptare juridike, drejtoria për shërbime juridike. Jam autorizuar për pjesën tekstuale këtij projekti, analizimin e pjesës tekstuale. Për atë sa kam analizuar, kam parë në legj janë gjithsa i prote një nene, ka një rënditje të një paragrafve dhe nën paragrafve, po ashtu nenet janë të titulluara dhe përbajtja e tyne pas shuron në varsisht pe titullit edhe ka përmbajtja. Unë kam disa bletje konkrete, disa janë ma shumë me natyrë teknike, që unë kam parë krasuar me udhëzimin administrativ për standard e hartimit të akteve normative. Kështu kryesues, besoj jo të vazhdoni nën për nën, dhe unë ku kam vrejtje mandej, do t'i paraqes? Po, atër, a ka dikush komente se të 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 Rëndisht të vetëm të qështja e projekte, neneve, zakonisht të kemi posë edhe nga organizatë bëgjetore komendja, kemi posë nga organizatë bëgjetore, të tras kanë ministrit apo institucionet në tjera komendja dhe ditur me projekligjin? Jo që kemi marë, po kemi marë për pisa tabelare, cilat do të trajtojt vashtisht nga rekomandime të mundë të punus të marë dhe nëse të më punë. Ju njoftoj me kohë. A vazhdojmë, unë e kësha propozume shku në mëpërnet për enditjet kohës, a ta bojmë kështu, e konsiderojmë të miratuar diqka vetë se dikush ka diqka kundër. A shkojmë të ne, a ka dikush diqka kundër? Jo, a mund të konsiderojmë të miratuar, ne. Nenin 2, a ka dikush diqka kundër të fush veprimi? Jo, nenin 3, për kufizimet, a ka dikush diqka kundër? Njeni 4, a ka dikush diçka kundër, drejtoria e ka dhënë për kufizim, nëse mundet drejtoria për shërbime juridike. Në njeni 4, keni propozuar, në njeni 6, njeni 4, a ka dikush diçka kundër, njeni 5, a ka dikush diçka kundër, në njeni 6, drejtoria për shërbime juridike, në njeni 6.5, Po dhëtë nëse mund të bëtë një amandament i vogël në vend të 3 mujor bashkë të shkëputët në 3 mujor. Pra është një korektim gjithësor. 3, hapën të lapa 3 numër dhe mujor. A mund të amiratojmë? Kush është për? A ka kunder? A kemi abstenime? Jo. Konsiderohet i miratuar, shkëmë të neni 7. A ka dikush diçka kunder? Neni 8. A ka dikush diçka kundër? Të neni 9, ndarja dhe rindarja fondeve të bartura si dhe obligimet e pakryera financiare nga viti para prakë, është titulli i nenit 9, drejtoria për shërbime juridike e ka dhënë një propozim, a mund të arsyetoni lutem? Po, kryesues,
në nuan janë rendit gabimesh paragrafet, pe paragrafit ne mandej kalon në paragrafin 7, 8, 9, 10, 11, 12, sigurisht i ka ikur si gabim teknik me rastin e shkrujës të faj pjese, unë ftoj që kjo të korektohet, votohet në komision që me pas unë ta rirendes raditjen në bas paragrafe. Përgjën shumë Ministria Financeve, dakordohet, a mund të ajedhe në votim kush është për, a kemi vota kundër, a ka abstenime, konsiderohet në miratuar amendamenti i sugjeruar nga drejtoria për shërbime juridike, kalojmë të neni 10, neni 10, a ka ati kush diçka kundër, neni 11, drejtoria për shërbime juridike, e ka dhoni rekomandim, a mund të arsitoni? Po kryesues, në tekstin në nënin e mbëjt paragrafin dhe mbëjt të emërtimi i komisionit është emërtu gabimisht komisioni për buxhet dhe transfere. Unë kam propozu që të riformulohet kjo pjesë të bërë në komisioni për buxhet, punë dhe transfere, krahasi emrit tash që ka komisioni. Ministria Financave, jemi në rregull, a mund ta hedhim në votim këtë amendament të sugjeruar nga kush është për? Pra kemi të bëjmë me emërtimin korrekt të komisionit si pas regulores dhe vendimet të kuvendit. A kalojmë tek neni 11, a ka dikush diçka kundër? Jo. Te neni 12, a ka dikush diçka kundër? Drejtoria për shërbime juridike e kuvendit po propozon që të reformulohet në neni 12 paragrafi termi kryhet në implementohet. Apo në shumë qështë, po? Vëtëm... Se dhe në shumë që po shumë shumë shpejtë. Po, vazhdo, vazhdo qështë. Në cilin në... Në rrishë në moment të këshyre, është pjesa ndarë një mëlejt, ndarë e bëgjëtore, është pika e 12, në falë, në rrishë të shikoj, është pika e 12, po është Radio Televizioni Kosovës, që rrani është ne si komision edhe bugjetor, komision për bugjet punë dhe transfer, po flasë dhe licencimin e nëmbëtore të komisionit për administrat publike, qëvisit lokale dhe media. Realisht, ne si kuvend dhe kemi përsipër që të regulojmë çështjen e financimit të RTK-s. Je pjesë dhe të këtë pjesë e komisionit për RTK dhe njërën dhe çështjen e financimit të RTK-s, në kemi pot edhe pytjet dhe pytjet dhe antarëve të komisionit për zgjedhës për bërë të RTK-s. E dim se me ligjin e RTK-s është 0.7% e financimit të RTK-s nga buxheti i Kosovës. Këtu nuk është asë 0.5%, ne kom ngritur edhe në seancë, në lezimin parë, dhe unë kërkoj që kjo shumë të rritet në bazë rritjes buxhetore, edhe në bazë ligjit të RTK-s që është 0.7% e gjithë buxhetit të Kosovës, që i vjen dikon 16 milion e sa për mbështetjet e RTK-s. Sepse nuk kemi në rregulluar ende pjesën e financimit të RTK-s dhe besoj, pavarësisht gabimit ose qëllimshëm ose pa qëllimshëm të qeverisë, besoj që ne si kuvend jemi përgjegjës që të ruajmë transmetuesin publik. Atëherë, Ministria Financave, a kemi koment? Në lidhje me këto që ju referu, deputeti, obligimi prej 0.7% ka qenë në vitin e parë pas miratimit të ligjit, dhe ajo por tashmë ka kalu. Për vitet pasuese, pra, thuhet që kuvendit do të gjenë një zgjidhje për financim permanent të transmetuesit publik. Kështu që nuk qëndron më ai obligim që u përmend nga deputeti. Fakt, nëse mund të më dhoni një opinion, është e vërtet që ligji ka pas asnjë zgjidhje provizore është bën ajo, pastaj ka pas afatin drejt vitin 2015. Pas vitit 2015 është shkruan decidisht që kuvendi sipas mundësive mund ta zgjidhë. Dhe ministri po propozon që këta kanë pas kaq mundësi me ndihmë. Tutor. Televizioni publik është të gjithë qytetarëve. Vendi deri sot ne nuk e bën një zgjidhje adekuate edhe në përputhje me pavarësinë e televizionit të RTK-s, televizionit publik të Kosovës, ne do të mbështesim sfaq me buxhetin që ka pasur para prakisht. Po nuk po duhet të kërkuam as 0.7% sa ka kërkuar ligji, është e vërtetë që në listuat për 3 vite
të universitetet kjo me 0.7 dhe RTK-ja dhe komisionet e parlamentare të bëjnë një zgjedhje alternative për financimin e qëndrueshëm të RTK-s. Këtë drejtim, ne do të japim bashkërisht një mbështetje dhe një ndryshim, s'paku me shumën që ka posë paraprakisht, këtu kisha dosht me kërkuar nga ministria për kohës këtë ratë me ministrin e Gurumin, që me diskutu dhe me gjithë një zgjedhje që ne mështë të lojmë RTK-n në krizat më thella sa është sërë. Që që kërkoj edhe mbështetje në gjithë deputetëve pamarsisht, sepse ky institucion nuk është i qeverisë, as i kuvendit, por është i qytetarëve të Republikës së Kosovës. A mund të vetëm një detaj, se pastaj ne kemi këto dhe si kërkesë buxhetore dhe jemi të obliguar ta trajtojmë të martën ose të mërkurën. Ne mendojmë trajtu vetëm pjesën tekstuale. Sa i përket buxhetit para prak të thonë drejtën është gjatë rishikimit është rrit buxheti, sepse buxheti në ligjin për ndarje buxhetore ka qenë sa kujtoj unë, ka qenë afërsisht i njëjtë, po në rishikim është rritë buxheti i RTK-s është për afërsisht 2 milion euro. Ne do të trajtojmë, se ka një kërkesë buxhetore nga RTK-ja, do të trajtojmë këtë të martën ose të mërkurën. Po, po, kështu që në formë të amandamente, po nëse ka diçka sa i përket pjesës tekstuale, pati edhe ky, fal, deputeti Iman Rahmani. Po, deputeti Rahmani. Atër, a mund të, se këtë do të trajtojmë edhe njëherë të martën, si diskutim një shumë, tabelarë. Dhe në pas, të kaj falë që për një vise si qeshtë, po më në këmë vise dhe në seansë. Nuk është qeshtë kjo, asë një deputetit është mas pare edhe këti komisioni. Sepse nëse ne nuk e ndryshu në aftur në pjesën tekstuale, nuk për mendimin të nuk mund me ndryshu asë në pjesën tabelarë, sepse këtu du në konë të harmonizume si lisë. Nëse ne i lojmë këtu, nuk kemi mundësi për mendimin të do shumë mund me në animu edhe që dhe i e këtë pjesë, me nështëria. A kemi mundësi me ndryshu në pjesën tabelarë dhe me ko funksionale, nëse ne ndryshu vetëm në tabelën, nuk ndryshu në këtu. Ministri e Finansë. Tash, interpretimet se si shkohet me procedurën e amandamentit, po besoj që është organi kompetent brenda kuvendit, që ju asiston edhe komisionet, mirë po sa i përket, pra edhe njëherë nëse kërkohet mendimi i qeverisë, rreth shumës konsiderojmë që shumë është mëse mjaftueshme, duke marrë parasysh që ka më shumë se vetë kuvendi i Kosovës, pra buxheti është më i lartë se sa edhe vetë organi kuvendit. Atër, ne kemi dy rrugë tash. Rruga e parë është me trajtu në kuadër si kërkesë nga komisioni të martë në sëtë mërkur, të pjesa tabelare, ose mund të hedhën propozimin të në votet, si me ndonë? Bërë një propozim këtu për këtu, sepse unë nuk gëmbon në pjesën amandamenteve, shku që ne i sator komisioni kena dhe drejva, ne aspektin partive së këmë gjibohë, që ne ndryshu këtu për këtu nejnë në cëtumë. Atërë edhe me propozit që shuma tekstet të jetë njëtë, vetëm pjesa e shumës të jetë me vitin e kalunë sot a qenë edhe më po në vitin 2021. Oke, atërë... So është bugjeti sapë nuk e di. Por shikaj se kjo duhet me kone e specifikume, sepse e në dy gjëra. Në ligjë pëndare bugjetore, shuma ka qenë e njëtë. Po pastaj, pas rishikimi që është rishë. Kjo është kërkesa të shumë e specifikume shuma. Pra të asyre po së pëtojë që ndështë e martë e vëtjeti... Atëre, nëse ka mundësi mi ka duket nënë dhe mi ka duket dhe riso të bojnë pasë në shakër. A mund të jetësim të tje? Atëre... Po... Atëre, kalujmë tek... Njënë i 12, a ka dikur është diçka kundër? Drejtoria për shërbime juridike e kuvendit e ka vetëm një propozim në nënën 12 të riformulohet nënën 12 paragrafi 8 termi kryet të bët në të implementohet. A mund të hedhim votim? Kush është për? A ka dikush vota kundër? A ka abstenime? Jo. Në nënën 13, a ka dikush diçka kundër nënën 13? A mund të konsiderojmë të miratuar në rrasë se s'ka kundërshtime? A kalujmë tek njëni 14, shpenzimet e paparashikuara dhe rezervat,
deputetët kanë dalë komisionit, ju mendoni nëse ka diçka kundër, në ndërkohë po e ftoi drejtorin për shërbime juridike të kuvendit, i ka propozuar disa amendamente, a mund t'i referoni këtu? Po, faleminderit. Unë kam propozu, kam të njeni ka të në vetë, paragrafi 3, kam parë se egzistojnë dy ministrit ndryshme me dy kodet ndryshme, parashien me një paragrafi, kurse më poshtë pasqyrohen mandej ministrit e tjera me kodet të veçanta. Të pozimi jem ka qenë që në këtë paragraf të ndohet në dy pjesë, do të thotë fondet e ndara ministrinë e arsimit pushtetit lokal me kod 212 në projektin kapital, programi komunal për zhvillim të infrastrukturës socioekonomike dhe bashkëpunim ndërkomunal, këtë pjesë e kom propozu që të riformulohet, pardohet mandej me këtë pjesën të realikohen projekte të reja kapitale, që është një tekst i njëjtë, përse edhe në paragrafet të rafet tjerë, pjesën e fundit, projekte të reja kapitale pas aprovimit nga qeveria në përputhje me marrëveshje dhe mirë kuptimit në shtuar në mes ministrit dhe ministrisë përkatëse dhe kujtojit komunës përkatëse dhe nga natori në rast se kërkohet. Kurse ndarja tjetër është punë e ndara në Ministri në Shkëllimit Rajonal me kod 221, projektin kapital programin për shvillim rajonal me kod 1872 mund të realokohen projekte të reja, është e njëta për mbajtje, por me qenë se janë ministrit të ndryshme, kodet të ndryshme, pas qyrohet drejt, i kemë propozu këtë ndarje në revi për mëndimin. Ministria Financa, kini, jo, une, ata e në votim ndryshimin e sugjeruar, kush është për? A kemi vota kundër, a ka abstenime? Jo, atër konsideron që është një atu edhe këj amandament. Kalojmë të kë njëri 15. Ndërko që deputetet mendojnë antartë nëse kanë diçka kundër, vazhdojnë drejtoria për shërbime juridike e kuvendit po propozon disa amandamente. Ju mund që i referat. Po faleminderit kryesues. Po ashtu, nenim 15, është paragrafi 11, tjetëra qaj, pëtë përjashtimisht në rastet, kur si pas pikës 9 nuk ka obligime, kjo të kryon një paqartësi, sepse nëse ti një si pas pikës 9 dhe nuk dihet në cilin nën, atëherë është pak e paqartë kjo pjesë. Unë duke e lexuar përmbajtjen e këtij nëni pas shërimin, kam propozu të thuat të këti neni, po të përja rastin në këtë rastin sa ministria, që janë zërë sponsorizu se edhe së qaron qëfar kanë mendu të kjo pjesa pikës nën, ashtë ala për këtë nën, apo të cilit nën është referu. Ta prej së Ministrinë e Financa dhe konsultime dhe pasaj të japin... Në rektor, anë në dirit. Atër, edhe këtu dhëtë një përgjim teknik, në qenë se... Nisa mikro? Mirë, qut, tashë. Edhe këtu kemi të bojmë një korrigjim teknik me qenë se pra, referimi saksisht është në pikën 10, në pikën 9 të tini. Pra, a mund të korrigjimi teknik është si pas pikës 10 të tini, apo? A është kjoj sugjerimi? Atëra mund të propozojmë këtë amandament si pas sugjerimi të drejtorisë për shërbime juridike, a jemi në regull? Po, në vetë pineni dhe qartë po djetë referenca në cilin në në shqallë dhe paragraf. Mirë, a mu të ajemi në votim këtë amandament, kush është për? A kemi vota kundër? A kemi abstenime? Jo, a kërë më kësëdoj që është mirë atu dhe kjo amandament, tek njeni 16, a ka di kush diçka kundër? Dhe të më dhe një paragraf është ku të një të së këndësi, të një të pëse u shtu. Paragrafi 7-4 dhe dhe po mësit dhe një në 17, një në sejna. Një në 16. Atër shkëm të... Ma pahëm për pora së bërë. Shkëm të një në 17. Miratove. Sëpse nuk ka të shkafunër, pasaj edhe në votim së tërsi. Të ekzekutimi i bugjetit, deputeti në petari këti komisioni, Mërgjem Dështaku, po ka një pyytje për Ministrinë e Financave. Ne një shtatë, vazhdo, paragrafi shtatë. Paragrafi shtatë, vetëm e kompozio është amandament, është përvëzëm i ligjit.
në të drejtërinë, se komë të qëka rëgullanë, në shumë që bazuar në të asile ligjën e jetën. Po të bëjmë atë për në aspektin teknik të atë rëgullimit shpenzimet, që është realizohet alokimi mjetër dhe shpenzimin, po alokimi bëhet në baza të mjore, shpenzimin në baza mjore, është rregullim teknik. Rregull, atë konse. Apo do të kush diçka tjetër për shtunë në këtë nen, nëse jo mund të vazhdojmë tani në 18. A ka diçka të shkak të konse? Po. Sa? Deputeti Hoti, a mund të bëjmë për proces verbal? Jemi në rregull, apo? Shkojmë tek njënit e të mdhejtë, a kemi diçka kundër tek njënit e të mdhejtë? Jo, a mund të vazhdojmë tek njënit e të mdhejtë? Viqyria zbatim projekteve, a kemi diçka kundër nga deputetet, a ka dikush për shtu diçka? Nëse jo, a mund të vazhdojmë të njënit? Të njënit 20, po, të njënit 19, apo? Tek njënit 19, paragrafi 3, propozojmë që të shtohet, pra pas presis në fjali, të shtohet mund të përmjë. Edhe një e ndërur ministrët, njënit 19, paragrafi 3, apo? Pas presis. O bët të cilat zbatoj një apo më shumë projekte të financuare si pas paragrafit një të kinejni, pas presis, mund të themelur. Mund të themelur. Pra, ministri propozojnë, ministria, mund. A ka dikush diçka kundër, a do ta hedhim votim kush është për miratimin e këtij amandamenti? Okej, vazhdojmë tek nën 20. Në ndërkohë që deputet po i e shqyptojnë këtë nën, dhe ju informoj që në bas të nën 20, sa i përket fonde për ruajtjen e asistencës emergjence, emergjente për likuiditet, drejtoria për shërbime juridike e vendit e ka një sugjerim. Po, edhe këto, kam korektimin teknik, kështë të latë tek emërtimi i komisionit. Komisioni për buxhet dhe transfera është në tekstin e projekt ligjit, propozimi prapë si malar dhe njëti, komisioni për buxhet, punë dhe transfera. Ministria, jemi në regull në bost procedurit para praktikë. Edhe që punën më së në arroni, atëra ka, a më të ajendim në votim, kush është për formalisht? A ka vota kundër, a kemi abstenime? Jo, tek njëni 21, a ka dikush diçka kundër? Njëni 22, a ka dikush diçka kundër? Njëni 23, a ka dikush diçka kundër? Njëni 24, a ka dikush diçka kundër? Njëni 25, a ka dikush diçka kundër? Njëni 26, a ka dikush diçka kundër? Njëni 27, a ka dikush diçka kundër? Njëni 28, a ka dikush diçka kundër? Njëni 29, a ka dikush diçka kundër? Njëni 30, skadimi i buxhetit rrugës kosovare, a ka dikush diçka kundër? Njëni 31, hyrja në fuqi, a ka dikush diçka kundër? Atëherë, unë konsideroj që për me përmbyll procesin, a mund t'i hedhë në një hendë në votim? Pjesën tekstuale si tërsi. Po, po. Po, nëse ka mundësi. Realisht, në opojtum që vetëm një nënën që po të bëj me paragrafin 12 të rëtëkjes, që po të bëj me të qeshti, është një që një shty të rëtëm, pasaj që të vendosë në një pjesën kapitare, të vendosë në një pjesën në të qeshti. Ministria Financave? Pra, përsa në përket neve, dhe më thonë amandamentet, kur bëhen në pjesën tabelare, mund nërlidhët, kaluar në praktika, edhe në pjesën tekstuale, nuk është se bëhet pa mundësot një gjëtë tijë, dhe gjëtë atë të të përse komisurë. A mund të tek
Kjo është pjesë tekstuale, po e vërtetë është shikoni në lidhje me pjesën tabelare tek shifra. Edhe deputeti Lushtaku po propozon që kjo pjesë të lihet me kusht sipas ndryshime tabelare. Në rregull, ky do të jetë dakordim deri të martën së kurrë në ndërlidhje. Me këtë propozim të deputetit Lushtaku, a mund ta hedhim në votim si tërsi kush është për miratimin e pjesës tekstuale të ligjit për ndarje buxhetore? Po. Po. A to integrohet, pa tjetër. Po, me kusht. Pa procedura praktikë të ti. Nëse i kalen amandament, a i automatikë të bërë funksionale dhe po problem. Deputeti Hoti, a fatë dhe jemi një konqitë? Nëse dhe shpërsërim, nëse nuk ka kalu nëse nuk e kemi nxjerrë fare në votim në njërin që propozoi deputeti, nëse mund ta miratojmë si tërsi këto. Nëse miratojmë si tërsi, miratojmë kështu si është me ato që miratojmë veç e veç prej drejtërisë së kuvendit. Nëse një presje ndryshohet, është amandament i veçantë. Kështu që s'mund miratojmë në kushtin, ose nxjerrim në votim, ose shtyjmë për votim të martën. Deputeti Atëherë nëse ne mund të ndosë sipas idesave do të voti që të shtyjmë krejt si tërsi për javën e ardhshme, ose të bëjmë propozimin tash sa është vlera e shikojnë shpejt sa është vlera e buxhetit të vitit që sesion e votim, nëse kalon, kalon ose nuk kalon, atë nuk kalon. Po tash deputetët është pak kurrë si Franca, po bas praktikës po vjen kur të dosh diçka ndryshe pjesën tabelare kjo votohet. Unë propozoj që ta votojmë si përsi dhe pasaj në rrasë e ka ndryshime tabelare, apo të më të shkërëri të kuzë reflektorë në gjithë e seksuale. Po, po. Atëherë, a mund të ahirë? Po, po. Se nuk po amandament, se dhe unë nuk e dhja po amandament në këtë dhëtë. Ka një... Po nga rëtëke, ose ka komision. Po, po. Atëherë, a mund të ahirë në votim, pjesën tekstuale, si tërsi? Kush është për? Kush është kundër? A kemi vota abstenimi? Atëherë, unë konsideroj që ky pjesa tekstuale e ligjit për ndarje buxhetore është miratuar me shumicën e votave të deputetëve. Dhe si informacion shtesë, ne jemi tash, e kemi pranuar amandamentet. Mbas ju Ministria Financeve e dini që deputetët shkojnë të përgjeshme. Ne ende se kemi një ide të saktë se sa kanë sepse në ora 4 është përmbyllur fakti, pastaj ne do ta bëjmë një regjistër të tyre, edhe do ta kalkulojmë se sa na duhet kohë për me i trajtuar ato. Mbledhja mund të marrë të hënën ose të martën, sepse të mërkurën administratës si duhet kohë për përkthim, për rikalibrim edhe kështu. Kështu që ose të hënën ose të martën me gjas për shkak të seancës që është bëhet të hënën, të martën ne do ta trajtojmë edhe një herë pjesën kapitale. A ka dikush ndeshje se të këtë saj pike? Ministri i Financa, pasaj të të jetë. Për mu, më e pavarëshme kështë të qenë se trajtojnë të honën, përshë që të matë në të tjetë të tëj. Kështë që nëse mund të përshtate që të honën të trajtojnë në mandamentet, e zëstate një pjesë, me më dhe pra në pjesën paradite. Në qëfar kohë të tënë, ministrë? Kështë e pjesa kërësore. Së kemi shtektit, për të fillojnë herë, A ka deputit në shtatë? Unë jam gjithashtu në një komision tjetër, për anë për publike, për shtetë të që visi në pojnë në bëndje. Për ju është bëjtë kënë mbjerë në mësorë, që është në që komën si ose pas dikë të në ose në kurit në shtatë. Ah,
A kemi pikat të ndryshme, pra do t'ju e bjen informacionin për bazën e orarëve dhe agendave që i marrë nga Ministria Financave dhe t'ju dërgohet njoftimi, po ju lutëm me mirëkuptim pjesat tabelare lyp shumë kohë, ka kemi parasysh që administratë e përvetë të duhet kohë për me i procesu të gjitha ndryshime, se duhet edhe më përkëtim në kontrolë zyrtare. Kështu që, a ka pikat të ndryshme? A ka dikur nga deputetet që dëshirën të shtoj pikat të ndryshme? Nëse jo, atë në shpallë të takim të mbyllur, i falim ndryshu.